Një 36 vjeçar nga fshati Luzni i Dibrës është ekzekutuar me armëzjarin mbrëmjen e së martës. Viktima është teta si Basir Nikoli, banori i këtij fshati, ndërsa ai është qelluar me breshëri automatike në ambientet e banesës së tij. Viktima mësohet se është vëllai i shtetasës Hike Suka, e cila së bashku me kunatën e saj Xhemile Suka një vit më parë vran vjehrën e tyre Naime Suka. Ngjarja e ndodhur në fshatin Otesh, poto rrethit të Dibrës. Dënuesit i hodhën vajtën nxehtën e vesh të moshuarës, e cila humbi jetën menjëherë. Xhemile dhe Hike Suka pritet që më 19 shkurt të këtij viti të njihen me vendimin e gjykatës për akuzën me të cilën përballen, ndërsa prokuroria e Dibrës ka kërkuar për to jo më pak se 18 vite burg. Policia ka mbritur më njëherë në vendin e ngjarjes dhe ka nisur hetimet për zbardhjen e saj, ndërsa mësohet se në komisariatin e Peshkopis janë shoqëruar Edmond dhe Bashkim Suka, përkatësisht burri i Xhemiles dhe Hikes, si të dyshuar për këtë ngjarje të rënd. Viktima është babai i tre fëmijëve, ndërsa bashkëshortja e tij ka qenë aty pranë kur ka ndodhur ngjarja, por nuk ka mundur të identifikojë vrasësin. Sipas banorëve të fshatit, viktima është qelluar 7 herë, ndërsa vrasësi është larguar duke qelluar në ajër disa herë. Pista e hakmarrjes për krimin e kryer nga e motra është ajo ku po fokusohet puna e policisë në zbardhjen e kësaj ngjarje.